shtyhet për në datën 14 dhjetor seanca para prake ndaj 4 të miturve të cilët po gjykohen për vrasjen e bashkëmoshatarit të tyre disa muaj më parë në Gramsh. Ndaj të miturve rëndojnë akuzat të rënda si vrasje në rrethanat të tjera cilësuese e kryer në bashkëpunim. E 15 vjeçarit Fation Bici, vrasje në rrethanat të tjera cilësuese e mbetur në tentativ e të miturit M.L. Seanca është shtyr pasi I miturit I cili mbeti I plagosur në këtë ngjarje nuk ka marrë njoftimin për të paraqitur bashkë me përfaqësinë e tij ligjore. Në këtë proces të miturit në konflikt me ligjin përfaqësohen nga avokate kryesisht të caktuara nga gjykata, pasi familjet e tyre e kanë të pamundur të paguajnë një përfaqësues ligjor.